Dje e morën vesh besoj të gjithë, pse Latifi i Trumpit u takua ca ditë më parë me Vrenozin e Korçës. Dhe sot besoj po ashtu se askush nuk ka më çfarë thot as për arsyeën e kërkesës sime që u duket çuditshme për kafe me Ilir Vrenozin. Që kur e pash takimin e Vrenoz me Tifen, më dogji, e kapa që Latifi ishte kuptuar atë që unë e kam kuptuar kohë më parë. Bufi nuk tërheq më. Ilir Vrenozi është i vetmi lider që mund ta udhëheq kënetën pa u bërë qesharak në ato premtimet që po gajasin dynjan dhe as për gjuna me ato rrjedhje të shpeshta në fjalime çdo ditë. Dhe dje Vrenozi e mori drejtimin real të kënetës në qarkun e Korçës, ku për të më goditur mua, rivalin e tij të drejt për drejt nesër, edhe në rang kombëtar madje, lëshoi nga goja programin real të saj partie. Dhe ngriti pesh turmën fanatike, siç kishim kohë pa e parë, njësoj si në kohërat kur Bufi i printe me histeri në habitatin e vet. Ajo turmë deri mbrëm ishte thjesht ujë ndënjur me zhurmë betkocash. Kur dëgjoj Vrenozin, shpërtheu. Ky zhvillim i ri dhe i fuqishëm në frontin e kënetës e bën shumë më të qartë zgjedhjen e 11 majit, duke filluar pikërisht nga Korça, Parisi i vogël, i borsalinave, i serenatave, ku Vrenozi hyri në garë si një hipopotam në një dyqan qelqurinash dhe u ofroi korçarëve modelin e vërtet, shembullor shumë të sinqert të kënetës madhështore. Demokratët, qytetarët Korçës, do ta gjykojnë vetë dhe do ta vendosin vetë se ç'duhet të ndodhë më që ata të bëjnë atë që duhet me votën e tyre në 11 maj, kur do zgjedhin mes Shqipërisë në BE dhe Korçës në kënet. Por ama, bluza e Vrenozit dje e kishte mesazhin qartësisht madhështor. Mbi të shkruaj çka i thoshte të gjitha për ata që duan të kuptojnë. Boss. Ai është sot de facto the boss. Bossi i ri i të gjithë atyre që nuk do të iki nga këneta përpara se sa ta shohin Vrenozin edhe de jure në krye, fillimisht në Korçë dhe pastaj mos u çudisni fare dhe në fronjën e Bufit plak në Tiranë. Korçë o Korçë, të lanë Vrenozin të